Shqiptarë ngjyqtarët që do të vendosin fatin e Sajmir Tahirit. Prokuroria e krimeve të rënda pritet të vendosë më në fund mbi fatin e procedimit penal të nisur ndaj ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahirit, i cili akuzohet për trafik narkotikësh në kuadër të grupit të Habilajve. Ditën e sotme janë përcaktuar gjyqtarët që do të gjykojnë ish-ministrin Sajmir Tahiri. Trupa gjykuese do të jetë Ardit Mustafa, Mustafaj, Flora Heredinaj dhe Irena Gjoka Mustafa.